3.7 milion shtetas të huaj i munguan turizmin shqiptar në vitin e kaluar për shkak të pandemisë dhe masave kufizuese. Nga mbi 6.2 milion që hynë në vitin 2019, Instat raportoi se në vitin e pandemisë në Shqipëri erdhën vetëm 2.6 milion qytetarë të huaj, duke shënuar një rënje prej 58.5%. Turizmi do shkoi në patën të këtë 2010. Mbi 50% e turistëve që vizituan vendin në vitin që shkoi ishin nga Kosova, me mbi 1.3 milion hyrje. Sipas të dhënave gjatë vitit 2020, Kosova ka rënjen më të ulët të hyrjeve me 38.6%, ndërsa rënjen më të madhe ka pasur Spanja me 90.3%, krahasuar me 2019-ën. Xhimi Lama, i operator turistik, thotë se përpos humbjeve financiare, tashmë kanë nisur edhe anulimet për rezervimet e shtyra nga viti 2020 për pranverën e këtij viti. Por neve që jemi agjenci që merren vetëm me turizmin hyrës, me turizmin me turat kulturore, neve po thuash kemi qenë me zero, do të thotë kemi pasur asnjë aktivitet nga nëntori i vitit kaluar. Humbja financiare mendohet rreth 1.6 miliardë euro në humbje. Grupet që kishim të rezervuara për vitin e kaluar 2020-ën u spostuan për 2021-in dhe tani kemi marrë kancellimet për muajin maj, prill. Megjithatë, vaksinimi po jep shpresë kryesisht tek anglezët, të cilët kanë nisur të rezervojnë për këtë vit. Kanë filluar prenotimet, të paktën për muajin qershor dhe shtatorin tetorin. Nga cila shtete? Përgjithsi ne operojmë me tregun perëndimor dhe tregun nordik dhe izraelit. Përgjithsi Anglia ka filluar më përpara që të bëjë rezervimet për qershorin, shtatorin, tetorin. Viti që lan pas e ktheu shumë mbrapa këtë sektori, i cili arriti rekord në vitin 2019, ku vizituan nga më shumë se 6.2 milion turistë huaj dhe të ardhurat në buxhet arritën në 1.8 miliardë euro.